170 euro shpenzon në muaj vetëm për barna. Harxhime shtesë për Esmira Picin janë edhe kontrollet mjekësore të paktën një herë në muaj. Shpenzimet që bëjnë prindrit e 9-vjeçares nga Rahova e Mitrovicës shëvua nga ananomia e kalojnë 300 euroshin. Këta nuk mund të punojnë nga se kanë telashe shëndetësore, andaj aplikuan për subvencionin që jep komuna për ilaçe e trajtime mjekësore. Ata gjendje ma dimu që shë kam e qik, hala kur s'kam dojnë më thonë, vëlla nuk ka, që shka për gjep, i kom qik, dyja se jet, dyja nga një mund. Njerë i kom marrë 120, njerë 120 për qik, a për qik i kom marrë 100. Vajza që ka kryer 6 operacione deri më tani, duhet të bëj edhe një në fyt i cili bëhet vetëm jashtë vendit, andaj mbështetja financiare për këtë është e mirëseardhur. E nga projekti që ka nisur komuna në vitin 2021, si vjet kanë përfituar edhe 948 persona të tjerë në një shumë prej 122.000 eurosh. Për 8.000 eurot që kanë betur nga buxheti total do të vazhdoj për zgjedhja. Janë shuma minimale 70 euro, ndërsa shuma maksimale është 500 euro. Kjo shumë vendoset në bazë të kërkesës dhe dokumentacionit që dërzën bashkë me kërkesën qytetari, ku është edhe raporti mjekësor nga ana e institucioneve shëndetësore. Me dokumentacionin duhet të bashkohen edhe faturat dhe një dokument i gjendjes ekonomike të familjes për pensionistët e personat me asistencë sociale. Vitin e kaluar, ky program ishte buxhetuar me 35.000 euro, por shifra u rrit për shkak të kërkesave.